Dhe më thonë, këto anë kam sill me idinë që ne marim edhe gjanat vjetra, i prejmë dhe i këthejmë në qanta, kjo ka qenë një qilim, do më thonë. Se kjo ka qenë qilim? Po. Ka qenë një qilim i vjetër që ju e keni blerë dhe e keni këthyre në qanta? Faktikisht, ndodhë që edhe na jepin, në asë qilim falë, ndodhë edhe që dojnë në diçka tyre që kam pas ma herët. Që duan ta inkorporojnë në një gjë për ta bërë më të përdorshme, shumë interesante si. Kjo është, domethënë, ka njerëz që sjellin po e quaj relikët familjes ose të shtëpisë tyre dhe tentojnë të inkorporojnë në çantë. Ka shumë, ka sidomos tash është sezona kur i sjellin, se kohën kur është dalë vera i kanë hjek rrobat e dimrit, men kanë menuar që kanë me i vesh kur vjen dimri, kur i nxjerrin tash pi depo e shohin që sa çanta prodhonin vit. Uf, shumë. Sa shumë? Shumë. Nuk kemi bënë ai për kalkulimi, po që si template, si shabloni kemi dikun 500 shablone që i kemi bënë. 500 shablone? Zani mbare për kërkesa, në gjatë kohës shtatori kemi shumë punë me backpacka. Me po, sepse vinë marin qatë dhe shkollës. Kemi shumë internacionalës që jetojnë në Kosovë dhe... Kjo është vetëm po e quaj luku i jashtëm i backpackut, po brënda e organizoni si të doj personi, apo e keni edhe dizajnë? Po është e diskutushme, e kemi mursë që me pas formë. Po është e diskutushme, jo, kemi për laptopa shumë, sidomos studenta që studiojnë dizajn, arkitektur, ka nevoj për, i kanë laptopat shumë të maj, dhe kërkojnë që me pas... Që t'jeni jashtë standartit? Po, nisë një një që përshamu laptop, edhe ne përshtatim dizajnit tonë në kërkesën e tyne. Dhe thoni që keni goxha punë, por